Lje në Burg, dy të dëshuarit për vrasjen e 23 vjeçarit Florian Selimi mbrëmjen e së dielës që lan pas në fshatin Sulej të Fierit. Kiri Mernica, 20 vjeç, dhe Sadri Selaci, 26 vjeç, kanë hyrë sot në gjykatën e Fierit rreth orës 11:30 në masa të forta sigurie. Masa e sigurisë është dhënë nga gjyqtari Ergys Selmani, e cila është kërkuar dhe nga prokurori i çështjes Hysen Ajsallari. Dy të rinjt nuk e kanë pranuar akuzën, ndërsa kanë kërkuar drejtësi. Trupi pa jetë të riut u gjet në një kanal në vendin e quajtur Ktesa Amilit në fshatin Sulaj. Ai ndroi jetë si pasojë plagës së marrë nga një thik. Në vitin 2015, viktima ishte arrestuar për shkak se kishte vjedhur dhe më pas kishte djegur një automjet në lagjën 15 tetori. Ndërkohë që nuk përjashtohet lidhja e kësaj ngjarje me vrasjen e të riut.